Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Gleu Konjufca në kuadër të vizitës zyrtare në Gjermani është pritur në një takim të veçantë nga kryetari i Bundestagut Wolfgang Schäuble. Në këtë takim të dy homologët diskutuan për dialogun me Serbinë, finalizimin e procesit të liberalizimit të vizave, si dhe për sfidat që paraqiten në rrugtimin e stabilizimit të rajonit, luftimin e pandemisë dhe rimëkëmbjen ekonomike. Kryeparlamentari Konjufca falenderoi kreun e Bundestagut Gjerman për mbështetjen e vazhdueshme që Gjermania ka dhënë dhe vazhdon të japë për Kosovën. Në takim u konfirmua se Bundestagu dhe institucionet e Gjermane qëndrojnë fuqishëm pranë Kosovës. E presidenti Osmani ka përmbyllur vizitën e saj në Turqi si pjesë e forumit diplomatik të Antaljas me një takim me trinjtë ADF Youth. Ajo shkrua në rrjetin social Facebook se takimet e këtij forumi do të shërbejnë për ndërtimin e raporteve të ardhshme ndërmjet vendeve. Ndërkaq në kuadër të sesionit të parë të forumit diplomatik Antalja, presidenti Osmani ka theksuar se pandemia COVID-19 ka shtuar pa barazit në nivel global dhe se nevojitet për më tepër solidarizim ndërmjet vendeve. Kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim deputetin shqiptar në Kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi. Në këtë takim është biseduar për çështjen e të drejtave të shqiptarëve në Preshev, Medveç dhe Bujanoc dhe në viset e tjera në Serbi. Kurti e Kamberi kanë folur edhe për takimin e 15 qershorit në Bruksel dhe dialogun e ardhshëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbi statusin e marrëdhënieve ndërmjet të dy shteteve, si dhe dy samitet e liderëve të Ballkanit Perëndimor, të mbajtura në Tiranë dhe në Vjenë. Takimi Kamberi-Kurti është në vazhdim të takimeve që kryeministri mban me përfaqësuesit e shqiptarëve të Luginës për ruajtjen e marrëdhënieve të mira dhe bashkëpunimit për avancimin e të drejtave të shqiptarëve. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj ka reaguar para vizitës së kryeministrit Kurti në Paris. Ai ka thënë se javën e kaluar qeveria e Kosovës në Vjenë tregoi mjerim politik, nga se në vend të njohjes nga Serbia, në Vjenë Kurti kërkoi që të mos sulmohemi nga ajo. Drejtuesi i PDK-s shtoi se kryeministri në vend se të zotohej për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit dhe forcimin ekonomik të vendit, mohoi liçmërinë e saj. Në Hagë ka përfunduar konferenca për ecurinë e rastit ndaj shepërorit të UÇK-s Pjetër Shala. Në konferencën e sotme, gjyqtari i procedurës paraprake Nikolas Guilo ka urdhëruar zyrën e prokurorit të specializuar që deri me datën 19 nëntor të dorëzoj dosjen paragjyqësore dhe materialet të tjera të këtij rasti. Gjyqtari tha se në parashtrimet e bëra me shkrim, zyra ka deklaruar se ka ende disa hapa hetimor për të ndërmarrë, por që kjo nuk ndikon në afatet e nxjerrjes së materialeve. Tash e dy dekada po kërkohet zbardhja e fatit të 64 krushianëve. Në mesin e tyre, nga maji i vitit 99, kërkohet drejtësi edhe për veprimtarin shqiptar Ukshin Hoti. Përfaqësues të fshatit po kërkojnë nga institucionet që të janë më këmbëngulëse në zbardhjen e fatit të tij dhe të më shumë se 1600 personave të tjerë. Ata thonë se nuk janë të kënaqur me atë se çfarë kanë bërë deri më tani institucionet. Ne si fshat, po edhe si familjarë dhe të gjithë të bashkë, kërkojmë që të dihet fati i tij, po gjithashtu të dihet edhe fati i qytetarëve të tjerë të Krushës. Një plagë e cila akoma lëngon, akoma kullon, akoma na mundon të gjithë neve dhe thirrja është e njëjtë ndaj të gjitha institucioneve që të bëjnë më tepër të jenë imponues me politikat e tyre, ka shi faktorit ndërkombëtar në bisedime me Serbinë, që të dihet e vërteta dhe të bëhet trysni edhe më e madhe, të fillohet në mënyrë institucionale, mbledhja e artefakteve, sikurse këto sot që janë, po gjithashtu të krijohen edhe muzete të tjera të luftës. 6 persona janë arrestuar dhe janë konfiskuar 82 kg drogë, armë, automjete dhe gjësende të ndryshme. Nga policia thonë se arrestimi i personave është bërë në ndryshimin e bazuar për përfshirje në veprat penale si blerje, posedim, shitje dhe shpërndarje pa autorizuar e narkotikove, mbajtje nën kontroll dhe shfrytëzim i pa autorizuar i armëve, prodhim dhe shpërndarje e produkteve të dëmshme mjekësore pa banderol,
si dhe shmangin nga pagesat e detyrueshme doganore. Personat të dyshuar janë arrestuar dhe me vendim të prokurorit kompetent janë dërguar në mbajtje për 48 orë. E punëtorët e lotarisë protestuan para qeverisë së Kosovës me kërkesën për miratimin e ligjit për lotarinë e Kosovës dhe kthimin në vendet e punës. Përfaqësuesit e punëtorëve thanë se punëtorët e lotarisë janë në gjendje të rëndë financiare, pasi tash një vit nuk kanë marrë paga. Kanë kalu, do me thonë, prej që lotaria është e pezullume, kur jonë pezullu gjitha lojrat e fatit, pa përjashtu edhe lotarinë e Kosovës, që është legale, dhe asë një hap nuk u ndërmarë. Premtime kemi pas her pas here, po kur gjë nuk u, do me thonë, nuk kanë marë asë një hap. Të ndëruar shikues, dhe da vazhdojmë të edizion të lajmeve me raportin 24 orës të pandemis COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës informon se në 24 orët e fundit janë dhënë 518 doza të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinës qytetet e Kosovës janë dhënë 134.391 doza të vaksinës. Deri më sot 19.518 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Nga 1.328 testime, dy qytetar kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërkohë sot janë shëruar 14 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 105.241 persona. Në total, numri i rasteve aktive është 162, ndërkohë të dhënat e detajuara mund t'i gjeni në linkun e postuar në faqen zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Vazhdon të mbetet në thirrje, vazhdon të jetë si apel realisht, qysh nga fillimi i pandemisë, të mbajmë higjienën tonë personale, të mbajmë maskat dhe të respektojmë distancën fizike në mënyrë që shkojmë drejt fundit të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Mbesim edhe më tutje në këto informacionet nga shëndetësia. Mbi 250 persona janë vaksinuar kundër COVID-19 në paraditën e sotme në sallën 1 tetori në Prishtinë, kurse në nivel vendi sot kanë marrë vaksinën mbi 3500 persona. Si që dini, atë mënyra e aplikimit bëhet në platformën e Kosova, gjë që ajo nuk menaxhohet prej nesh, por menaxhohet nga instancat që e mbikëqyrin në atë proces, dhe mund në momentin kur atë ju procesohet dhe ju caktohet termini për të vaksinuar, normalisht që edhe ne e shohim në sistemin tonë që e kemi këtu të teknologjisë dhe më automatizëm pastaj ai merr vaksinën. Ndërsa persona të tjerë që akoma veç kanë aplikuar, por që nuk është caktuar termini, normalisht edhe ata atëherë kanë të ndjenin e pagënaqësisë, sepse ne këtu nuk arrim të shohim në sistem dhe jemi të detyruar të kthehemi deri në momentin kur kemi konfirmimin zyrtar që aty është caktuar termini për vaksinën, kohën dhe ditën që ka për të marrë. Një numër i infermierëve të cilëve Ministria Shëndetësisë ua ka shkëputur kontratat ditë më parë, kanë protestuar me kërkesën për vazhdimin e tyre. Infermierët që ishin angazhuar gjatë kohës së pandemisë kanë vendosur mantelet e punës nëpër objektin e ministrisë. E Ministria Shëndetësisë përmes një komunikate kishte sqaruar se infermierët ishin punësuar me kontratat për 6 muaj. Pra, neve vetëm kërkuam që kontratat tona të vazhdojnë, për shkak të një lloj si minjuhje dhe një lloj për punën që kemi bënë deri më tash. Sipas statistikave të tyre ka 40% të pritës staf të infermierëve dhe 30% staf të pritës të mjekëve. Po mjekëve ja u kanë bu vendin, i kanë dërgu në qendrat e vaksinimit, dhe me thënë atë të pritës 30% të mjekëve i kanë dërgu në për qendrat e vaksinimit. Qëndrimim lidhur me padrejtësitë dhe diskriminimin që ka bo këtë në kolegëve, të paktën për komunitetin është publik. Kur thamë diskriminimin, bazohem në ato që pavarësirë që në detyre dhe përgjithësi gjatë punës, kohës më të mikëta ishën barabartë me ne, mi po ishën diskriminum sim pak, po dhe në beneficionet tjera, si që është pagesa kujtës tarive dhe përshirë aty në pakot e simulit.